Tursi është zgjuar sot i qetë dhe plot diell, ndonse temperaturat janë ulur ndjeshëm. Pamjet e ofruara nga operatori e Adria Net Televizion tregojnë qytetin një ditë pas tuhis, së fuqishme. Ajo që ka ngelur nga atje janë pjesë reklamash të dëmtuara. Stuhia e të premtes shkaktoi përmbytjen e rrugëve dhe probleme të tjera në qytet, si rënje palmash, shkëputje kabush e të tjerë. Ndërkohë, një situatë e rënduar u krijua pas dite, pasi rreshjet e shiut përfshin gjithë qytetin. Një nga zonat më problematike, si gjithmonë, ishte lagja me numër 18 afër stadiumit. Rrugët u përmbytën dhe ujë mbëriti në disa centimetra, duke kaluar deri në trotuare, çka vështirësoi qarkullimin e automjeteve dhe këmbësorve. Sot, sipas autoritetit portual Durrës, rinisi normalisht lutrimi i trageteve Durrës Bari, të cilat u pezulluan mbrëmjen e së premtes për shkak të motit të keq. Shërbimi meteorologjik ushtarak bëri me dije se për ditën e shtunë vendi ynë është ndikuar nga kushte krejtësisht të qëndrueshme atmosferike për shkak të depërtimit të masave ajrore të thata dhe të ftohta me origjinë veri perëndimore. Kjo pa pasi temperaturat sot ishin disa gradë më pak se një ditë më parë.